Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, kam të knajsin e veçantë që kam në studio për një intervistë Ministrin e Infrastrukturës, një nga themeluesit e vetëvendosjes, zotin Libun Aliu. Zoti Aliu, mi mbrëma, falenderit që jeni sot në studio. Faleminderit shumë, është knajsi të jem në studio në ju. Në çfarë niveli janë marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Kosovës? Ose më saktë, cili është projekti më i rëndësishëm aktualisht? Domthonë që bashkon këto dy vende. Pavarësisht që 15 vjet më parë ishte rruga e kombit. Po ndërtimi i saj. Po ishte rruga e kombit, pavarësisht që nuk arritëm ta bënim në lidhje të dy qeverive, projektet të cilat i kemi iniciuar dhe kemi mjaft marrëveshje të nënshkruara, kanë marrë dhe po marrin çdo ditë rrugën e tyre. Dhe progresi qoftë në qarkullimin mes të dyja republikave, qoftë në kalimin e lehtë në kufi dhe lehtësimet e vazhdueshme që bën, qoftë në investimet e ndryshme në zbatimin e marrëveshjeve që i kemi pas, në takimet e rregullta që i kemi mes ministrave. Mendoj se pavarësisht që nuk është bajtë e mbledhje, prapë se prapë marrëdhëniet dhe projektet vazhdojnë në të njëjtën mënyrë, me paq intensitet ashtu si që kanë qenë më parë. Në ministrinë që unë udhëheq, janë dy ministri homologe në Republikën e Shqipërisë, është Ministria e Infrastrukturës, po ashtu edhe ajo e mjedisit, pra Ministria Belinda Balluk dhe Ministria Mirela Kumbaro, me të cilat, me të dyat ministrit kemi pas dhe vazhdojmë të kemi marrëdhënie jashtëzakonisht të mira, kemi marrëveshje të nënshkruara dhe kemi punë drejt zbatimit atyre marrëveshjeve. Është i kaluar ai ngërçi i anullimit të mbledhjes së përbashkët të dy qeverive dhe a do bëhet dikur apo sa të jenë këta dy kryeministra nuk bëhet? Unë besoj që do bëhet, ndërsa një ngërçi i tillë nuk vret mes ministrave, s'paku mes me dhe dy ministrëve homologë të cilat i kam. Vazhdon të jetë po e njëjta atmosferë, ambient, bashkëpunim, ashtu si ka qenë për para. Dhe po mendoj që projektet po ecin. Në ministrinë ku jam unë, ka projekte të cilat i kemi fillu bashkë, ta zëmë me ministrën Mirela Kumbaro, e kemi bashkë me Republikën e Maqedonisë Veriut, synojmë të kemi menaxhim të përbashkët të parkut nacional në Bjeshkët e Sharrit. Po ashtu, duhet përkujtoj që Kosova nuk mund të marrë pjesë në shumë konferenca të ndryshme, ndërtohet edhe ajo e COP28 që ishte këtë vit që mbajt në Dubai, për shkak se nuk njihet nga Kombet e Bashkuara. Në anën tjetër, në fushën e ndryshimeve klimatike, ne edhe ndikohemi dhe është jashtëzakonisht e rëndësishme që të marrim pjesë në këto konferenca. Dhe unë kam qenë në atë konferencë si pjesë e delegacionit të Republikës së Shqipërisë. Pra, me çfarë titulli? Si ministër. Si bashkëministër. Unë isha, në Begjën tim shumë të Republika Shqipërisë, dhe ishte aty Libun Aliu, ministër, pra, dhe jo në kuptim në cilësin e ministrit, po në cilësin e pjesës e delegacionit. Një që delegacionin ka qenë edhe mysafir të shtetit e Emiratëve të Bashkuar Arabe, e po ashtu edhe pjesë e delegacionit Gjerman. Kjo ka qenë mënyra se si e kemi thyë akullin të mund të deportojmë në përto konferencat e ndryshme ku Kosovës si në vitën qasën e fondet e rëndësishme që janë ato të UNFCCC-s që janë të rëndësishme për ndryshimit klimatike. Pastaj kemi marrëveshjen për projekte të rëndësishme ndërkufitare që janë për fshatrat që janë në zonat malore të thella e të cilat më afër kanë qytetet e Kosovës se sa qytetet në Republikën e Shqipërisë. Ta zëmë Zapod, është në zonën afër Gjakovës, afër Prizrenit dhe afër Dragashit. Në ato zonë kemi bërë marrëveshje një pjesë të projekteve kompanit nga Republika e Kosovës të futën në teritorin e Republikës së Shqipërisë dhe të kryjmë projektin deri në fshatat përkatëse në njërin 10 ana e kundërt për Republika e Shqipërisë të realizoj projektin si kur që është rastin Dobrun, këtë rast deri në kufi dhe brenda teritorit të Republikës Kosovës. Dhe ky projekt po vazhdon. Pastaj është projekti i Hekurudhës, që është një projekt jashtëzakonisht i rëndësishëm për Kosovën dhe për Shqipërinë. Është një projekt i cili
kjo ndërvarësi mes të dyja vendeve, dhe është rëndësishëm për gjithë rajonin. Pati shumë debate, pati shumë polemika. U fol don që do të kishte një gjurmë tjetër, ndërkohë kaloi në një gjurmë tjetër, ku përfshije don nuk do kaloi nga Mirdita, po do kaloi nga Shkodra, në mos gabohem. Pati dhe komente në shtypin e Tiranës, don që ky që është tani është projekti më i mirë, sepse Beogradi është i disfavorshëm për këtë version, ishte në favor të projektit të parë, të gjurmës së parë, pra shumë teori konspirative në çast stadi është. Nuk është çështje teori konspirative, është ulumtu cila është gjurma më e lëvërdishme. Pra, në një anë është Lugina e Drinit, e cila ka pas studime më hershme. Pra, edhe nga koha e Austro-Hungarezve, edhe nga koha kur Republika e Shqipërisë dhe Jugosllavia në atë kohë kishin marrëdhënë të mira ato 45-48 dhe në vitin 47 është bënë një studim mjaft detaj për atë pjesë. Në ndërkohë që aty janë ndërtuar edhe digat, pastaj ka qenë ideja e lidhjes nga paralel me rrugën e kombit dhe gjurmë të ndryshme, por që kjo që përfundimisht cila do të jetë gjurma tani ku kalon? Studimi fizibilitetit, studimi fizibilitetit e përcakton tamam, po nga ajo që morën nga mledhet që patë qeveria Republikës së Shqipërisë në Lezhë, që u deklaru që do tjetë, do të përvecohet rruga që, pra linja që lidhë Shkodrën me Gjakovën e përmes Luginës e Drinit, por tjerë zakonisht e favorshme, konsiderojmë që është e favorshme, ne kemi për parapëlqejmë këtë ide, për shkak se i lidhë edhe portën e Tivarit e bën një mjaft të rëndësishëm për gjithë këtë linjë. Tivari aktualisht është një port i madh, i cili linjën e vetme, dalin e vetme në ka linjën e kurudhore nga Tivari deri në Beograd, e cila është ndërtu diku në vite 70. E që është një linjë mjaft e vështirë, teknikisht, ka shumë ura, janë mbi 400 ura, mbi 250 tunele, pjerësia është mbi dikun 2.5%, 25 promila. Te kollashini, lartësia mbetetare arrin deri në 1000 metra, 1050 metra diku. Ndërsa kjo varianti që është nga Lugina e Drinit, e ka pjerësi njerëzakonisht të vogël, dikun deri në 8 promila, mesatarisht 8 promila. Sipas versionit të vjetër është maksimumi 8 promila, por tash, me qenë se janë disa elemente ndryshime teknike tek ato digat që kanë është situatë krejtësisht e re, mbase mund të jetë pjerësia pakës më e lartë në disa vende, lartësia mbetetare nuk e kalon 500 metra. Dhe e shkurton rrugën, e bën Shkodrën si pik takimin mes mallrave nga porti i Tivarit, nga porti i Durrësit dhe i Shëngjinit, dhe gjitha këto pasaj vinë në Prishtinë dhe nga Prishtina në linjat ekzistuese e kurudhore, në lindje lidhemi me Sofjen dhe Varnën, në një rrugë nga mjaft të shkurt, e që për Tivarin kjo është jashtëzakonisht e favorshme, sepse është shkurtim jashtë i masë i rrugës, pastaj në jug Shkupin dhe Selanikun, dhe në veri përmes Leshakut në Beograd dhe në Budapest. Futet në gjurmën e korridorit 10. Pra, aty lidhet korridorit 10 me korridorin jon Adriatik, korridorin e kaltërt, në përmes Prishtinës, gjë që Prishtinën e bën si një pik të shpërndarjes apo të grumbullimit të mallrave drejt Portë të Durrësit sa në Sjeltas, dhe në anën tjetër Portë të Durrësit ja krijon mundësin e qarkullimit madhë në region me një shpejtësit madhe të përhapjes së mallrave. Gjë që e bën transishme lidhjen mes të dyja vendeve dhe mes tyre dy pikave, pra Durrësit si port dhe portit të thatë të Prishtinës, i cilë do tjetë port i thatë i portit të Durrësit. Pra portin e Prishtinës e shojmë si stacion të Durrësit. Dhe kjo është të rëndësishme edhe për Republikën e Shqipërisë, është të rëndësishme edhe për Republikën e Kosovës, krijon ndërvasi dhe është një projekt i cili është në linjë me një të ardhme sa më të afërt mes të dy republikave dhe është jashtëzakonisht favorshëm për gjithë rajonin. Pra nuk duhet ta shohim vetëm si lidhjen mes Gjakovës dhe Shkodrës, që është në rend parë mund të duket e bukur, sepse historikisht ka pas lidhe gjithmonë edhe kulturore mes Gjakovës e Shkodrës, jo vetëm mes Prishtinës e Durrësit, por edhe si një linje cila ndihmon gjithë rajonin, pra edhe Malin e Zi, edhe Serbinë, edhe Maqedoninë,
edhe Bullgarinë. Pra nga Varna deri në portën e Durrësit mund krijohet një rrugë e shkurtë e komunikimit ta zëm për mallrat e grurit tashmë që vijnë. Nuk bie ndesh me gjurmën e korridorit 8 don që është Durrës Shkup Sofia Varna? Nuk bie ndesh, janë dy rrugë paralele por me një distancë relativisht të madhe në mes vete. Kjo e ka rëndësinë e vet për shkak se lidh edhe veriun më shpejt, ndërsa për portën e Tivarit e lidh më let Shkupin. Pra në të dyja rastet është ka një komplementaritet të rezultatëm për Durrësin. Sofia afrohet, por pashtu afrohet edhe koridori 10, respektivisht të veri. Pak ditë më parë, do në bët publike ju si qeveri që u hapët koridoret ajrore mes Shqipërisë dhe Kosovës. Pak e çuditshme duke domë, sepse dikur unë kam fluturuar nga Tirana në Prishtinë. Madje donë që sa ishte çliruar, që në 16 tetor, të 99-ës është bërë fluturimi i parë nga Tirana në Prishtinë. Vetëm se janë bërë për mes Maqedonisë. Pra, paralel me kufirin, Shqipëri, Maqedoni e Veriut, Republikë e Shqipërisë, Maqedoni e Veriut, dhe shfut në për teritorin e Maqedonisë në Kosovë. Pra, koridori njoftur, hyrje e vetme në Kosovë, si hyri ajrore, ka qenë ato në përmes Maqedonisë së Veriut. Tani, pra të gjithë avionët që kanë ardhë, qoftë nga Perëndini, qoftë nga Lindja, kanë vjen fut vetëm në për atje. Pra keni pasur vetëm një port ajrore? Vetëm një mundësi, pra dy pika hyrje në Republikën e Kosovës kanë qenë në teritorin e Maqedonisë së Veriut. Tash janë shtu edhe dy të tjera, janë në kufirin Kosovë, Republikë e Kosovës, Republikë e Shqipërisë, dhe tash rrugët ajrore për qytetarë të cilët vinë Kosovë, nga, sidomos, nga Perëndimi, nga Evropa, shkurtohen për spaku 15 deri në 20 minuta, gjithë që është jashtëzakonisht e rëndësishme. Kjo, natyrisht, është bërë me aprovimin e NATO-s, dhe është një hap i rëndësishëm për hapsirën, për menaxhimin e hapsirës ajrore në Kosovë. Menjëherë pas kësaj, edhe kompania shqiptare Alba Wings do të operoj në Kosovë. Kësisoj kryon mundësit edhe për tregun e kompanive shqiptare ajrore, kompanisht të operoj brenda teritorit të Republikës Kosovës. Që është një hap i rëndësishëm pas investimeve që janë bërë në aeroportin e Prishtinës, pra në rritjen e cilësisë në shërbimet e aterimit dhe në ato meteorologjike. Tash me hapin e koridorit me Shqipërinë janë kriju kushtet të jashtëzakonisht rëndësishme për rritjen e fluksit. Qeveritë e mëparshme, kryesisht ato të PDK-s, po edhe të AK-s, ndërtuan autostradat. Kam parasysh autostradën Ibrahim Rugova, atë që lidh Prizrenin me Prishtinën, Morinën me Prishtinën, dhe atë Arbër Xhaferi, që lidh Prishtinën me kufirin e Maqedonisë së Veriut. Ju si qeveri, çfarë projekte shkeni, çfarë rrugësh jeni duke ndërtuar? Ministria që unë drejtoj për infrastruktura, në fushën e Korudha, pavarësisht që pjesa autostradës akoma nuk ka mbaruar projektet në fushën autostradës, kemi filluar ta shtojmë fokusin në korridoret e korudhore dhe në kyçet në korridore në përgjithësi. Pra, nga ana e autostradave, dy autostradat që i përmenda, ajo Ibrahim Rugova dhe Arbër Xhaferi, janë dy autostradat e jashtëzakonisht rëndësishme. Këto dy autostradat tash në Bashkimin Evropian e kemi na shpranuar si korridor thelpsor, apo themi core network që e quajnë në TNT, lidhen me syre dy autostradave që është nga Dula afër Suarekës në Prishtinë deri në afërsitë e Lipjanit. Dhe autostradë që do të lidhë të dyja që është bukur e fështirë në teren, mirë po shumë e rëndësishme për komunikim dhe kyqe në për koridore tjera, e cila pasaj nga ty lidhët me Gjilanin, e cila do të përfundoj këtë vit, autostrada e Gjilanit, dhe nga Gjilanit deri në kufime me tek Bujanovci, në tek pika dhe uj bardhë. Që ka ndodhë me këtë rast? Arrim që ta përmbyllim lidhën e autostradave, jashtëzakonisht në mënyrë efikase, për shkak se kjo e Veriut arrin deri në pikën e kufirit merdare me Serbinë, dhe tash ta zëm qytetarët e Republikës së Shqipërisë, kur duan të dalin në koridorin 10 për Evropë,
nuk kanë më nevojë të komplikojnë për drejt për drejt, nga nëpër autostradë, përmes Suarekës, do dalin në Gjilan, do dalin në Bujanovc, dhe prej aty koridorin 10 autostradën e cila lidh pasaj me Evropën, do ta kenë vetëm 10 kilometra larg. Në ndërkohë që nga ana e Merdarës në veri atje, nga kufiri me Kosovën deri në Nish në koridorin 10, do të kenë 75 kilometra. Pra, me investimin që do të fillojmë këtë vit, autostradën nga Gjilani deri në Kufi, në Bujanovc, apo respektivisht në dheun e bardhë, dhe pastaj pas njohjes, pas marrëveshjes do ta bëjmë me Bashkimin Evropian për lidhjen e këtyre dy autostradave, do të kemi një rrugë komunikim tepër shpejt nga të dy anët. Pra, edhe përmes Kosovës në koridorin 10, edhe në koridorin Jon-Adriatik, që do të jetë e rëndësishme edhe për Kosovën, po edhe për Shqipërinë. Pastaj është rruga tjetër e cila fillon këtë vit, në marrëveshjen kemi shkuar me Maqedoninë e Veriut për ndërtimin e tunelit, ndërsa projektin e fillojmë nga dalja jug e autostradës Ibrahim Rugova, pra sa po ta kaloni kufirin para se të hynin Prizren, aty të dalja e parë do të mund të kyçeni dhe të arrini drejt në tunelin i cili do ta lidh Prizrenin me Tetovën, do të mund dilet lehtë. Në çfarë se u fol shumë edhe u kundërshtua shumë. Edhe Ali Ahmeti lat kuptoi don që ishte më shumë një ide futuriste e Albin Kurti. Në çfarë momenti është kjo? Është thjesht në kuadrin e idesë apo po avancohet? Jo, kjo po avancon shumë mirë. Un kam pas takim me zoti Ali Ahmetin dhe e kam mbështetur si projekt. E kemi mbështetur don ka pas studim fizibiliteti nga ana Republikës së Maqedonisë së Veriut që është iniciu, ka pas disa variante, jemi ul, e kemi aprovuar njërën prej tyre, kemi bërë marrveshjen. Dhe tash e bëmë edhe marrveshjen e financimit të projektit, gjë që menjëherë do të shohim edhe për fondet, pasi me Bashkimin Evropian si një projekt përbashkët, të bëjmë tunelin e përbashkët, në ndërkohë që të dyja vendet do të financojnë, do të investojnë në rrugët që lidhen deri te tuneli. Ne e kemi hap tenderin për këtë dhe presim që brenda pranverës të fillojnë punimet, në ndërkohë që mbetet që sapo të mbaroj pjesa e projektit, dizajnit, të fillojmë me ndërtimin e këtij tuneli, i cili do të jetë i rëndësishëm prap për shqiptarët, po njëkohësisht për gjithë rajonin. Një sikur që do jetë edhe rruga Deçan Plav, ku nga ana jonë është duke përfundu, nga ana e malit të zi, qeverisë malit të zi, qeveria kalume ka fut në buxhet, presim që këtë vit ta filloj qeveria e malit të zi fillimin e projektit nga ana e Plavës në drejtim të kufirit, gjë që do të arrita realizoj një unaz brenda Alpeve, që është nga Shkodra, deri në Vërmosh, përmes leqeve të Hotit, të Tamarës, të dalësh në Vërmosh, pastaj mund dalësh në Gusi, Plav, Deçan, dhe kësisoj pastaj edhe në rrugën e Kombit, e cila lidh krijohet pra një unaz e cila është gjithashtu e vlefshme, dhe sidomos kur kemi të bëjmë me turizmin malor të bjeshëve të nëmëna, të Alpeve shqiptare që këtë rast jemi në diskutim me ministrën Mirela Kumbarë, po ashtu edhe me ish-ministrin e Malit Zi, kemi qenë presim tashme ministrin e ri, që të bëjmë një marrëveshje të njëjtë, sikurat me Maqedoninë e Veriut, të menaxhimit të përbashkët, të parkut nacional të bjeshëve të nëmëna që lidhet edhe me aspektet infrastrukturore, njëjtë që kjo e Prizren Tetovës që lidhë qendrën e skijimit në Kodrën e Diellit në anën e Maqedonisë së Veriut, me Brezovicën dhe me qendra tjera që synojmë të zhvillojmë brenda parkut të Sharrit. Pra të gjitha këto projekte janë projekte që i lidhin edhe shqiptarët, por që indikojnë kanë rëndësi të madhe për gjithë rajonin. E qartë. Sa do Miller, kjo është një projekt i cili bie në kundërshtim, nuk kalon tek ne. Po ti një projekt i cili do të lidh për... do të lidh shqiptarët të shtyjnë varë. Po pikërisht edhe për këtë ju kam pra, thirrur don Gjilan Bojanovs, Prizren, Tetov, Deçan Plav, Gjakov Shkodër, edhe për rrugën, edhe për Hekurudhën. Për ne është rëndësishme që të krijojmë lidhje sa më të mira në mes shqiptarëve ku do të qenë, po të cilat nuk janë vetëm për shqiptarët, por janë për gjithë rajonin dhe ndikojnë që të kemi një komunikim sa më të mirë të komunitetet ndryshme brenda rajonit, mënyrë që të kemi edhe një deklaratë juaj në 28 nëntor duhet këtë qenë, do në shkaktoj shumë polemika. Do në ju e konsideruat shtetin e Kosovës një projekt të përkohshëm, pati një ilaritet të jashtëzakonshëm, një polarizim
të skenës politike në Kosovë, deklarata nga të gjithë, që nga presidentja, kryeministri, me radhë, deputet, shumë polemika në opinionin publik, dhe kishte shumë vetë që thoshin dohën që si më shpegohet që ministri i një shteti thot dohën që shteti, ku ai është ministër, është shteti i përkohshëm. Mund ta shpegoni? Qëllim i përhershëm i shqiptarve jashtë Shqipërisë lëndinese, pra jashtë Republikës së Shqipërisë. Republika e Shqipërisë është kjo që është, por Shqipëria, ajo që fare e kemi ne në mendjet tona, është më ndryshe se sa kjo që është. Gjithmonë ka qenë synim bashkimi i shqiptarëve, pra çlirimi i Kosovës dhe bashkimi me Republikën e Shqipërisë. Kjo ka qenë për herë në mendjet si zgjidhje e drejtë, karshi padrejtësive që janë bërë shqiptarëve në të kaluar. Dhe çdo organizim politik që është kriju nga vitin 1912 e deri në vitin 99, pavarësisht në kohë të caktuar që mund të jenë kërkesat Republikës Kosovës apo të tjera, synimi ka qenë bashkimi kombëtar. Dhe sa herë që është kërku Republika, pra është kërku që Kosova brenda Jugoslavisë ta ketë Republikën e vetë, është konsideru si një zgjidhje e përkohshme apo si një zgjidhje kompromisi për hir të paqes. Nëse brenda Jugoslavisë shqiptarët e Kosovës kanë kërkuar republikë, e kanë bërë atë sepse ka qenë e pamundur të mendohet ndryshimi i kufive të Jugoslavisë pa luftë në atë kohë. Nuk e shpërbër Jugoslavia. Pastaj kur u shpërbosh sua tjetër. Po. Pra, kërkesa Kosova Republikë ka qenë kërkesë kompromisi, sepse kërkesa reale ka qenë kërkesa bashkimit kombëtar. Dhe pavarësia e Kosovës si kërkesa nga vetë presidenti Ibrahim Rugova është deklaruar që është kompromis. Ne po bëjmë kompromis. Nuk po kërkojmë bashkimin kombëtar, për shkak se kjo do të nënkuptonte ndryshimet kufish, do të nënkuptonte lufta, dhe ne nuk e duam luftën, ne e duam paqen dhe për hir të paqes po bëjmë kompromis. E kjo është pavarësia e Kosovës. Dhe ne e shohim sot pavarësinë e Kosovës si një kompromis për hir të paqes. Por, nga ana tjetër kemi kërcënimin e vazhdueshëm nga Serbia dhe nga Vučići, që ata duhet përgatiten dhe të armatosen siç po e bëjnë, apo armatosen çdo ditë, sepse një ditë duhet kthehen në Kosovë. Dhe kjo nuk është shaka, kjo nuk është as ndonjë tip politikë reale aty. Duke pas shembull të kaluar që kemi pas me Serbinë, Kosova duhet për herë të jetë vigjilente dhe përgatitur për një diçka të tillë. Nuk është hera e fundit, hera e parë që na ka ndodhur kjo në lufta 98-99. Ne jemi dëbuar dhe përzon nga Kosova e me vranë në periudat të ndryshme në vazhdimësi për janë Serbisë. Ka qenë luftë e vazhdushme nga 12-ta deri në 89-ën. Kur të që ka qenë pushtet? Jo vetë Miloševiqi, edhe në kone Titos, edhe në kone Rankovici, edhe në kone Lufra e Balkanit, edhe në kone e Kralit. Pa. Pra, kur të që ka qenë pushtet, ka qenë i njëjtë me shqiptarët e Kosovës. Dhe në këtë nuk do të themi që gjithmonë gjithë të tjerë ka qenë mirë, po një Miloševiqi na qelloi ashtu si fare ishte. Pra, të gjithë kanë qenë të tillë të njëjtë, edhe këta sotmit janë të njëjtë, të cilët e deklarojnë hapur që një ditë ata synojnë ta pushtojnë Kosovën me ushtri. Dhe ne jemi vetëdijshëm për këtë punë. Jemi pa ata të njëjtë shqiptarë që kemi luftuar me ta prej 12-tës, nuk kanë mundë me na mund, aty jemi. Pra, edhe përkundër ushtrive të forta që i kanë pas, ne vazhdojmë të jemi aty. Dhe vazhdojmë, do të vazhdojmë të jemi prapë dhe të jemi për herë të përgatitur për diçka të tillë. Por kur Kosova të jetë si e vetme, si një shtet i vetëm, si që sot, gjithmonë do të jetë e kërcënuar dhe rrezikuar, si e vogël që është. Bashkimi i shqiptarëve në Ballkan do të krijonte paqe, sepse do të kishte balans mes të Serbisë dhe shqiptarëve në këtë rast. Dhe kjo ishte paqe e garantuar për të ardhmen. Ndërsa kështu, në variantin në cilin jemi, po të sigurohej në një mënyrë paqja, mbasa do të mund vazhdonte Kosova të mbjetonte si e tillë, kështu si është. Por, me qenë se unë personalisht nuk e besoj që Serbia do të ndryshojë ndonjëherë, e besoj që edhe nevoja për t'ju kundërvu Serbisë në mënyrë permanente, do të sjellë drejt bashkimit të shqiptarëve dhe rrjedhimisht Kosova të dy bashkohet Shqipërisë një ditë.
Dhe kjo është e para, jo pse ne du të përmbushim do një amanet. Se nuk do të kishim bo, po do të përmbushim amanetin e Ismail Qemalit, apo si o shpallat, edhe du të bëjmë, por këtë du të bëjmë që të jetojmë sigur, do të jetojmë më mirë. Pra dhe lidhja ekonomike në mes Shqipërisë dhe Kosovës, ndërvarsia që ka qenë për herë, është gjithë një nështim e sipër. Pra, do të jemi edhe treg më i madh, edhe do të jemi komplementar në ekonomi, dhe kjo do të na bashkoj aspekti ekonomik, po nga ana tjetër është aspekti sigurisë, që jemi të kërcënuar në vazhdimësi nga Serbia, dhe kjo do të na sjellë në atë pikë. Nëse më herët, pra, kishte përfunduar lufta dhe kishte shumë zarë që thonin më lufta nuk do të ndodhen asnjëherë. Por ja që ndodhi lufta në Ukrainë dhe vazhdon të ketë kërcënim të vazhdueshëm për Kosovën. Kuptohet, ne jemi të vedishëm dhe vigjilent për atë punë, dhe Kosova bën përpiqje të bëjë përgatitjet e veta për situata të tilla. E kemi rastin e fundit të në Banjska që u futën prap grupe terroristësh nga ana e Serbisë, dhe situatën epilogën që e dim të qithë. Kjo është situatë. Kthehemi tek deklarata juaj, don, sepse duat të qëndroj tek ajo. Si gjykoni, don, sepse kryeministri e minimizoi tha deklarat festive, që tha don në kuadrin e 28 nëntorit. Ndërkohë, presidentja ishte kategorike kundër. Pak a shumë kundër ishte edhe kryetari i parlamentit, një njeri po aq kontributor tek vetëvendosje sa ju, zoti Glau Konjufsa. Mos jeni zëri i vetëm që jo, e artikuloni këtë donë në nivellet e lartat politikës Kosovës? Glauku nuk ishte kundër. Nuk ishte kundër. Unë jam ministër i Republikës Kosovës dhe punoj çdo ditë për ta forcu shtetin e Kosovës. Edhe për njohjet, edhe për projektet infrastrukturore, të gjitha ato që i përmendëm janë projekte të cilat e forcojnë Kosovën, por nuk e dobësojnë Shqipërinë. Pra, nuk do të mund të shtynim para një projekt i cili do ta forconte Kosovën dhe do ta dobësonte Shqipërinë. Po të ishin rrethonat që do ta garantonin paqen në të ardhmen, mbase do të mund të mbethej kështu që është. Ose të shpërbëheshin shtetet në mënyrë graduale në Bashkimin Evropian apo si do të mund të ndodhte. Po edhe njëherë duhet të them, tjetër është dëshirat, tjetër është realiteti, tjetër është puna që e bëjmë çdo ditë. Ne punojmë çdo ditë për Kosovën. Kërcënimi i Serbisë është elementi i cili duhet të na kthej në shikim drejt vetvetes. Pra, nëse kuptova saktë, shpjegimi juaj është donë që ju e keni këtë si një reaksion, si një reagim ndaj agresionit të mundshëm. Pra, don lëvizjen e parë do ta edhe po deshëm të jemi të shteti pavarur, ta ruajm pavarësinë, rrethana e tillë kërcënuese do na bashkoj do i bashkoj Kosovën me Shqipërinë. Edhe njëherë po du të them, ne do të mund të zhvilloheshim edhe kështu ndarës, me bashkëpunime të vazhdueshme. Aspekti i sigurisë është elementi tjetër i cili i shtohet këtij ekuacionit, i cili me njëherë në fund të shpije në atë që pashmangshëm shqiptarë dhe të bashkohen në një shtet. Ndërkohë, si është situata në veri të Kosovës? Fillimisht do në kështë tentuar do në të vijet në kontrol nga qeverit e mparshme, ka pasur edhe një tjetër dëshmor, Enver Zymberin, mos gabojmë, do në 10 vjet më parë, polici u vra, por policia e Kosovës u tërhoq atëhere. Tani, vazhdon të kontroloj pas vrasjes së Afrim Bunjakut dhe pas ngjarjeve në Banjsk, policia e Kosovës, autoritetet e Kosovës vazhdojnë ta kenë në kontroll veriun apo vazhdon ashtu një no man's land, një dallimin mes periudhës në kohën kur është vrarë Enver Zymberi dhe sot është një dallim jashtëzakonisht i madh. Kemi një situatë krejtësisht të re. Sot policia e Kosovës është prezente në veriun e vendit. Aso kohë ka tentuar të jetë prezente, ka pas edhe situata të dhunës që ka përfundu me vrasin e dëshmorit e Enver Zymberi, heroi Kosovës. Polici dhe heroi Afrim Bunjaku ka qenë në detyrë,
e ka bërë detyrën në orën 3 sot mëngjesit, pavarësisht që në territor cili është konsideruar që mund të jetë i rrezikshëm dhe fal vigjilencës së tij dhe rëmës së tij dëshmorë, që është prish një plan jashtë i rrezikshëm që ka qenë për vendin ton, ku është planifikuar që një grup i madh i terroristëve të futen me një armatim jashtëzakonisht cilësor, të ri, modern, dhe në sasi jashtëzakonisht enorm i madh. Pra për grupet të tana të armatosë të cilë po të shpërndashin brenda veriut Kosovë, do të mund të zinin prita gjithandejnë për rrugët e veriut të vendit, dhe do të ishte situatë të jetë rëzikshme për policinë Kosovës. Pra tashmë do policia Kosovës ka ndërtuar infrastrukturën e saj të qëndrushme. Gjatë vit, po, gjatë viteve, pra nuk është më mobile, si që ishte shumë e lëvizshme, si që ishte... Gjatë një vit e dy më parë, atë që kemi bosi si qeveri është, fillimisht i kemi ndërtu bazat, kemi ndërtu infrastrukturën rrugore, kështu me radhë, i kemi lidhë këto pika transishme stacione policore, prezenca e policisë është shtu, dhe kjo punë e madhë që ka qenë përgjatë kësaj periudhe, ka sjellë në një situatë të cilën ne tash e kemi pas veriun të vëzhgum dhe nën kontrol shumë më mirë sa që e kemi pas për para. Pas situasën në Banjska tash është më sot kajsisht e re. Policia është prezente kudo, ndonëse, duhet të mos harrojmë që qytetarët sërbi kanë bojkotu zgjedhjet, kemi qeverin lokale e cila ka dalë nga zgjedhjet me një numër të vogël të daljes qytetarëve, pra vetëm të qytetarëve shqiptarë, dhe në base kur kryonë do njerë kushtet për zgjedhjet reja, du të kenë qeverisën lokale të përfaqësume nga populata që jetën atë pjesë që është shumicë sërbe, por që siguria e vendit tash është krejtësisht në një situatë rinë krasime të kaluar, sepse policia e Kosovës është prezente kudo. Në rastin e Banjsës, policia e Kosovës ka tregu një profesionalizëm, jashtëzakonisht të madhë, ka qenë një grup i madhë personash, të armatosur, të pregaditur mirë, mjaftë rrezikshëm, të koordinuar, të organizuar mirë, në pozicione shumë të mira sa policia jonë, në numër kanë qenë shumë më shumë se sa policët tonë, dhe kanë qenë mjaftë agresiv, themi. Por, policia Kosovës ka qenë edhe pa jo, pashtu e pregaditu me një vullnet fort, është kundërvu njërë mjaft sukseshme, pa bo asë një dëm tek populata civile, pa bo asë një dëm material të qytetarve në Banjska, në fshatrat rrëthë për qarkë. Imaginone po të ndodhë të një situatë në të kundërtën, ta paramendojmë situatën kur ka qenë prezente policia e Sërbis, kur është vra diku një policë sërbë nga ana e shqiptarve, që ka ka ndodhë pas asaj? Jënë fut policia e sërbë me forësat mëna për fshatra, i kanë terrorizu gjithë fshatin, i kanë rrahë të gjithë, kanë vra shumë për e tyne, ka pas rrasat përdonimeve, pra një kontrast të jeti madhë, një profesionalizm të jeti lartë dhe një dashamirësie madhë ndaj qytetarëve të Republikës Kosovës që janë të komunitetit sërbë, të si në ka tregu policia e Kosovës, një pyetje të fundit të... Jemi duke vendosë rend dhe legjë në atë pjesë të... Një pyetje të fundit në të ardhmen e afërt, çfarë pritet në Kosovë? Krijimi i asociacionit të komunave me pakicë sërbe apo zgjedhjet të parakoshme parlamentare? Zgjedhjet e parakoshme mbas edhe mund të ndodhin, nuk e shoh arsyen se si do të mund të ndodhin ato. Nuk konsideroj që opozita ka interes që ta dërgoj vendin në zgjedhjet parakoshme, po të ndodhin një gjatë tilë me të vendohet se sërish fiton në mënyrë bindëse, pra dhe të ishte më keqë për opozitën nëse do të aqonin vendin në zgjedhjet, sepse rezultatit dhe ishte mbase edhe më bindës se sa në zgjedhjet që kaluan. Dërsa përsa i përket asociacionit të komunave me shumicë sërbe në vend, është një kërkesë të cilën Qeveria e Republikës Kosovës nuk do ta pranoj, dhe pranimi i asociacionit të Republikë të komuna me shumicë sërbe, de facto është krijim i një entiteti ndarjes në vija etnike brenda territorit të Republikës Kosovës, gjithë që në të ardhmen do të cilë të konflikte në baza etnike. Nuk do ta pranoni pavarësisht të mundësis të izolojeni ndërkomtarisht si qeveri? Unë mendoj që Kosova po arrinë dita ditës me argumentu që ne të një të drejtat e komunitetit sërbë dhe të komuniteteve tjera jemi të gatshëm të pranojmë deri në fund.
Pra, të gjithë të drejtat që ata dun, cilat janë ato të drejta të tjera që dunë që ne nuk jemi të gatshëm të plotësojmë. Pse duhet të krijojmë entitet me vijë direkte me Beogradin, i cili do të krijonte ndarjen e vijë etnike, respektivisht do të krijonte qarjen mes shqiptarëve dhe sërbëve, në ndërkohë që kemi një proces të integrimit të sërbëve dhe shqiptarëve në një shtet, të vendosë rendit dhe ligjit dhe të njohësit të drejtave të qytetarëve kudo njëjtë në gjithë territorin e Republikës Kosovës. Dhe krijimi në ndarjet në vijë etnike, krijimi një entiteti dhe vijat në etnike do të krijojnë pastaj konflikte permanente për të ardhmen. Do është një situatë tetë rrezikshme, gjë që Kosova nuk duhet ta pranojë asnjëherë. Kjo do të thotë me e minutë ardhmen në Republikës Kosovës. Kënaqësi e veçantë që të kisha te 5 pyetjet. Ishte shumë kënaqësi po ashtu, zoti Babaram. Ky ishte emisioni për sot, rishihemi të hënën tjetër. Natën e mirë.